EU and the US were very closely engaged and involved with the negotiations that led to the 5th of June agreement. Dhe siç mund të jeni në dieni, Britania e Madhe ashtu si edhe ambasada amerikane dhe ajo e Bashkimit Evropian kanë qenë shumë ngushtësisht të përfshira në reformën zgjedhore. And that took a long time, and it was important because it met the recommendations from ODIHR. Dhe në marrëveshjen e 5 qershorit, e cila për të cilën u desh një kohë gjatë pune për të arritur që të përputhej me rekomandimet që ka bërë ODIHR-i në lidhje me të. And that hasn't changed. Dhe kjo gjë nuk ka ndryshuar. What changed afterwards was some additional constitutional changes and changes to the electoral reform. Pra marrëveshja e 5 qershorit nuk ka ndryshuar. Ajo çfarë ka ndryshuar janë ato çfarë u pasuan me ndryshimet kushtetuese pas miratimit të 5 qershorit. Which went way beyond what was in the 5th of June agreement. Që shkohen përtej asaj çfarë ishte në marrëveshjen e 5 qershorit. And I've already said that the UK government was disappointed that those second changes were completed without exhausting the opportunity to have a consensus. Dhe unë po them sërish atë çfarë kam thënë më përpara, që qeveria britanike është deri diku e zhgënjur që ka pasur një vazhdimsi për ndryshimet kushtetuese mbi përtej asaj çfarë ishte dakorcuar në 5 qershor. And that position hasn't changed. Dhe ky vendim ose kjo gjë nuk ka ndryshuar për sa i përket ambasadës tonë. Zoti ambasador, ju flisni me të gjuhën tuaj diplomatike, jeni të zhgënjur, por nëse unë do t'ju kërkoj një tek klasë shqipt, ku konkretisht jeni të zhgënjur? Nëse e gjdesh pak vetëm nga petsui diplomatik. Okay, you, Mr. Ambassador, choose to have a diplomatic language when talking about this issue, and you say that you have been disappointed. But would you really explain to us what is your disappointment about? What is the source of the disappointment? As I've said before, the reason why I'm disappointed is that Albania has a long history of doing electoral reform by consensus. Ajo pjesa për të cilën unë jam zhgënjur është fakti që Shqipëria ka një kohë të gjatë bërjesh reformash në mënyrë konsensuale. But unfortunately, this time that didn't happen. Dhe fatkeqësisht këtë herë kjo gjë nuk ndodhi. Ky është burimi i qetësimit tim. Presidenti i Republikës, zoti Limeta, pothuajse e ka shpërsuar gjuhën edhe për ndërkombëtarët, përfshi edhe ambasadat huaja në vendin tonë. Si mund ta komentoni këtë gjuhë të presidentit të Republikës? So the president of Albania, Mr. Meta, has harshened his language towards politicians, but also international community in the last weeks. So how would you comment his harshened language that he is? I think it would not be right for me as a foreign ambassador to comment on what the president of your country has or has not said. Kam përshtypjen që nuk do ishte e drejtë nga ana ime si një diplomat i huaj dhe një ambasador të komentoja mbi atë çfarë është e drejtë apo jo e drejtë të bëjë presidenti i një vendi. Atëherë, zoti ambasador, unë kam një pyetje të fundit për vetën time. Nëse ne do shkojmë tek një reformë zgjedhore ose do të kemi zgjedhje të lira dhe të ndershme, siç e kërkojnë ndërkombëtarët. Po a mund të kemi zgjedhje të lira të ndershme pa përfunduar reformën në drejtësi? Okay, so we all are seeking for free and fair elections, and we are talking about free and fair elections. But in your opinion, we don't have. In your opinion, would we have the possibility to have free and fair elections without having gone through the justice reform, without having a constitutional court and all the other institutions that will provide for such a reform? I think it's really important that the Constitutional Court is formed as soon as possible. Në mendimin tim është shumë e rëndësishme që gjykata kushtetuese të formohet sa më parë. Because the Constitutional Court has a role to play not just in elections but much more widely. Sepse mendoj që gjykata kushtetuese luan një rol të rëndësishëm jo vetëm për sa i përket zgjedhjeve, por gjithashtu edhe në një nivel më të gjerë se ajo. So that should be an absolute priority. Pra duhet jetë një prioritet i absolut formimi i gjykatës kushtetuese.
As far as free and fair elections are concerned, pretty much any country can have a free and fair election. Për sa i përket zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, pak a shumë çdo vend, çdo shtet mund të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. As long as the politicians work together to make that happen. Për sa kohë politikanët punojnë së bashku për ta bërë këtë gjë që të ndodhi. And political will is more important than the system. Dhe ndonjëherë dëshira ose vullneti politik është shumë më i rëndësishëm se sa sistemi në të cilin domethënë e bën të mundur këtë gjë. Ndryshimet kushtetuese, po merrem me faktuar. Ndryshimet kushtetuese pa konsulte në Këshillin Politik dëmtojnë integrimin e Shqipërisë? The constitutional change without consent, so do you think will harm the future of Albania into EU? Well, as you know, the UK is no longer a member of the EU. Siç ju e dini, Britania e Madhe nuk është më pjesë e Bashkimit Evropian. So I think you'd have to ask an EU ambassador that question. Dhe kjo do të ishte mbase një pyetje me vend për një ambasador të një shteti të Bashkimit Evropian.